فترجور عبد الله بن عمر رضي الله عنه أخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنكبي فقال: كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل. يدرجور الله صلى الله عليه وسلم نهير مكابي سوبت ذمثا يين اكتبوت سينيري نكربت أو سينيوتار يتون اكتبوت سينيري نكربت نكربتشي كربتشيو إرشتاي شيتون نكربت event huaj ku nuk pret që të jetoj përgjithmonë, por pret që të kthehet në vendin e tij. Dhe nuk është i qetë në vendin ku qëndron. Nuk anon shumë nga event, e ka mendjen tek vendi i tij. Profeti sallallahu alaihi wasallam e donte Abdullah ibn Umerin dhe i dha një këshill të vyer, një këshill shumë të mirë, shumë të rëndësishme, që të mos anonte nga kjo botë. Profeti e kapi për supesh që tregon interesim për Abdullah ibn Umerin, por edhe tërheqje të vëmendjes që të ngjonte me vëmendje fjalët e profetit dhe të punonte me këtë këshill. Profeti sallallahu alaihi wasallam e këshilloi që të mos anonte nga kjo botë, të mos e kishte përparësi këtë botë dhe të merrte nga kjo botë ashtu si ai njeriu në kurbet që mjaftohet me aq sa i nevojitet për të kaluar pa kohë në këtë vend, se ai do shkojë vend në vet. Ai nuk e ka mendin me ndërtuar në këtë vend, do kthehet ke vendi vet. Edhe ne nuk duhet ta kemi mendin ke kjo botë, por duhet ta kemi ke ahireti. E gjenneti, të ndërtojmë ahiretin, në këtë vend mbjellim për në ahiret, punojmë për të korru në ahiret, për të arritur shpërblimit Allahu të lartësua në ahiret. Profeti sallallahu alaihi wasallam përmendi dy gjendje, e dyta më mirë se e para. Jeton në këtë botë si njëri në kurbet, mos anon nga kjo botë. Gjendje e dytë si një ulltar. Ulltari merr vetëm aq sa i nevojitet për ulltim, nuk merr më tepër plaçk dhe mall. Edhe ne në këtë botë jemi ulltar. Ta bëjmë plan që të marrim në këtë botë nga kënaqësitë dhe gjërat e kësaj bote vetëm ajsa na nevojitet, na shërben për ahiret. Se jemi rrugtar, jemi udhëtar drejt ahiretit. Çfarë nuk nevojitet për ahiret, ta lëm. Çfarë na nuk na shërben për t'u afruar tek Allahu, ta lëm. Atëherë kjo është një mosi, një këshill shumë e rëndësishme e profetit ton sallallahu alaihi wasallam për t'u treguar zahida në këtë botë. Edhe për të marrë nga kjo botë ajsa na mjafton për në ahiret. Ajsa në shërben për akhirat. Ibn Umar radiallahu anhu bazuar në të këshirë profetës sallallahu alaihi wasallam thoshte: idha emsejte felaten të dhiri sabah, idha asbahte felaten të dhiri mesa. Kur të ngrysesh, mos prit të gdhihesh, dhe kur të gdhihesh, mos prit të ngrysesh. Pra mos me fantazu, mos me menuar njëriu që do ketë jetë të gjahë. Allahu e di se sa ka për tjetu. Por njëriu duhet të qojnë në përmend afatin e vdekjes. Që në qofë se mze vdekje në këtë moment, unë jam në regull me Allahun. Kam bot të uve nga gjunahet, i kam kryer të tyrat. Me këto fjalë, të cilat Abdullah ibn Umar faktikisht i ka bazuar në thënien e profetit, që i tha: ji ose jeton në këtë botë si një njeri në kurbet në një vend huaj, ose si një udhëtar. Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu ka nxjerrë si këshill, si konkluzion, që të mjaftohemi me pak në këtë botë, të jemi të kënaqur me pak dhe të mos lakmojmë kënaqësit e kësaj bote, e të mos fantazojmë për gjërat e kësaj bote, përgatitemi për ahiret. Këto do më thonë në fjale, kur të ngryshesh, mos prit gëllihesh, po përgatitu për ahiret, ti jesh gati, dhe gjithashtu, përmirësosh veprat, ti kryesh mirë detyrat, për shembull namazin, ta kryesh mirë, sunetet, edhe për veprat e pëlqyeshme, këndimi Kuranit, lutja, dhikri, kryesh mirë, ti nuk e di se kur të gjen vdekja, që duhet të jesh, i kënaqur me pak në këtë botë, ose majsa të rëdhën, ti jesh i përgatitur për në ahiret, në çdo gjendje ti jesh i përgatitur, se ne nuk e dim se kur na gjen vdekja, dhe përmirësojmë veprat, ti krye mirë veprat, sa që nuk fantazon, ai që e qon në përmen vdekjen, ai i përsos veprat, i kryen mirë ato. I thashu Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu thoshte: wa khudh min sihhatika li maradik wa min hayatika li mautik. Dhe shfrytëzoje shëndetin se do smurësh, shfrytëzoje jetën se do vdesësh. E shfrytëzo këto mirësi. Shfrytëzojmë shëndetin, ta shfrytëzojmë jetën, ta shfrytëzojmë kohën, mos na shkoj koha kot, po ta shfrytëzojmë me vepra të mira, me punë të jushme, jo me gjëra të kota, jo me gjëra të dëmshme. Rinin duhet
tashfrytzojmë. Edhe pra, Abdullah ibn Umar radiallahu anhu ka këshilluar që tashfrytzojmë kohën, tashfrytzojmë jetën, tashfrytzojmë shnetin, se këto janë mirësi që ne ka bo Allahu subhanahu wa ta'ala. Vërehet që shumë njerëz, shumë të ri, nuk e shfrytzojmë kohën. I mençur është ai që e shfrytzon kohën me gjëra të dobishme. Allahu shpëlefet mira, walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad.